Mbajtën kuvendin e parë zgjedhor në Kosovën e pavarur. Bashkësia e Tarikateve të Kosovës këtë veprim thotë se e bëri si përgatitje para procedimit të projekt ligjit për liritë fetare në kuvendin e Kosovës. Ligji i ri, ma në fund, kam sankcionu bashkësitë fetare si persona juridik. E kina përgatit statutin e ri, e kina votu e kina pas zgjedhe. Ma na e na përgatit që ligji i ri të hinë në fuqinesë. Me gjithat, Lulzim Shehu thot se kjo nuk do të thot ndajen nga bashkësia islame e Kosovës, pasi si pas ti, ka ko që ato nuk janë bashk. Si 66 vjetë nuk jena në jajtën bashkësi, kina pas tentativa që mas luftës të afrohëm, po prima e bashkësis islame, Kosovës ka ndru brenda kohës, e ka marrë një drejtim tjetër. Por ndryshe po e shohin këtë zyrtarët e Bikut. Decenjeve të fundit, pak ka qenë një largimi i tyre nga bashkësia islame, por spaku juridik i është mund të them se edhe me kushtetutën aktuale të bashkësisë islame, tarikatet e kanë pas vendin e tyre në kuadër të bashkësisë islame. Megjithat, Resul Recepi thotë se nëse ata e ndjenë veten që nuk e kanë vendin e kuadër të Bikut, atëherë për këtë fundit nuk ka asnjë problem. Sipas tij, edhe këto veprime janë si pasojë mangësive në projekt ligjin për liritë fetare. Si pas formulimit e këti ligji, shifët është paraqitur me 50 nënshkrime, ju mund të formoni një bashkësi vetare çfarë të doni ju. Sekretari Recepi thotë që edhe pse bashkësia e tarikateve po synon regjistrimin si e pavarur, nuk e kanë gjetë përkrahjen nga të gjithë praktikuesit e saj në Kosovë, numri i të cilëve llogaritet të jetë rreth 200.000.